Debati për rimëkimin ekonomik dhe përballimin e pandemisë u zvendësua nga ai për inceneratorët e përpunimit të plerave. Edi Rama vijoi polemikën e provokuar nga Lulzim Basha, duke thënë se vendet e tjera europiane paguajnë më shtrenjtë për përpunimin e mbetjeve. Sipas Lulzimit, nuk duhen paguar plerat që shkojnë në sharr, po duhen bërë mal me re helmi mbi kombinat. Vazhdon të ngatrojë investimin privat me pagesën 29 euro për tonë nga shteti, kur në Europë shtetet paguajnë deri në 150 euro tonin për të njëjtën gjë. Çfarë mjerimi ky debat absurd? Kryeministri garanton se inceneratorët në Elbasan, Tiranë dhe Fier doja dalin që të pastrojnë Shqipërinë nga mbeturinat. Duan s'duan, Lulzimi dhe balonat e tij, Shqipëria do pastrohet nga malet e plerave, Tirana, Durrësi, Elbasani, Fieri, Vlora e Merradh nuk do të kthehen tek malet e plerave të Saliut e të partisë, që ka program rënimin e rrëmujën në çdo fushë të jetës shqiptare. Ndërtimi i tre inceneratorëve është nisur nga qeveria Rama dhe opozita ka hedhur akuza për shpërdorim fondesh publike përmes klientëve të afërt të qeverisë.